Rreth 200 maturant në gjimnazin Muarem Çollaku në Pogradec janë nënshtruar sot provimi të fundit të maturës shtetërore aty me zgjedhje. Sipas burimeve të siguruara, provimi ishte e një niveli mesatar, ndërsa përgjatë gjithë kohës zgjatjes së tij prej 2 orë 30 minuta, gjithçka ka ecur normalisht. Është pikërisht lëndja që i favorizon ose i penalizon për të bërë zgjedhjen e tyre, për të arritur atë çka ata mendojnë. Në të treja provimet që ne kemi zhvilluar, procesi ka qenë shumë korrekt. Dikun e 240 maturantë zhvillojnë provimin sot. Provimi zhvillohet në ambientet e përbashkëta, palestrat e shkollës dhe në katin e tretë. Provimet janë të monitoruara në kamera dhe shpresojnë dhe urojnë në të njëjtën kohë që nxënësit të arrijnë rezultatet sa më të mira dhe pse jo, edhe ne si shkollë të arrim një performancë të mirë. Edhe në qytetin e Maliqit 250 maturant kanë zhvilluar sot provimin e lëndës me zgjedhje. Provimi i cili është zhvilluar në ambientet e shkollës 9-vjeçare Agimi në Maliq. Kemi mbledhur sot për lëndën e fundit, lënda me zgjedhje për provimin e maturës. Secili prej jush ka zgjedhur pikën e tij më të fortë, lëndën e tij të preferuar. Unë personalisht kam zgjedhur fizikën, lënda gjithëpërfshirëse që besoj ynë në çdo fushë. Ju uroj të gjithëve suksese. Deri më tani ka dalë vetëm nota e provimit të parë të maturës shtetërore aty të gjuhës së huaj, ndërsa pritet që sot të dalë nota e gjuhës shqipe.